Kutë vetëm? Kutë vetëm? Kutë vetëm? A, jap një këshu, kutë vetëm? Qa të shqipë mua t'i rrë? Hajde kjo unë dhe. Jo, gjarë. Në dhe këshu të e rëthone. Dhe këshu mu dhe lemë. Lemë! Lemë t'i ki. Lemë t'i ki në shpi se s'kam dhe t'i ki këshu ja. Po të vesh të këneja do i këshu pasaj si shikën albjosi. Po t'i kësh të këneja do i këshu si shikën albjosi. Mos bërë gjë gabim. E, o tuco, jo po kjo, po a i që fluti më shkëtë. Qa thua, një që në kështë? Po qa thua, një jë në tere zi ti kështë të gjerë. O të shtonë, zotë i e, qa shtonë më marot, më zotë i e në mjoni. Po në shkëtë për shkëtë. Ajë ke se me ajo të... Qa shkëtë, i e këpë shkëtë, më jatë e ke më në qinë atë i dhe shkëtë du më mundi, idiot. Po mirë, të e thujë të drejtë. Marova, po kishë. I nxori dhe bojën, nuk e kemë në gabim me kleam. Më falni, dhe të flasim që seriosi. Sia, ma thej që në divanë, thej kishë në të 2003-shit. Nuk e pëse i thua 2003-shit e 2009-tës. 2009-tës ka të dhoma, kishë 4 dhoma ti. 4 dhoma, kishë qërë të dhoma të divanë të 2014-tës. Nuk ka në gjë. Nuk ka në gjë, a më the, të guzhinëm të ti nuk ndirë bare hatë. Pse nuk ndje verë hatë? Tha moj, di qa ta moj? Kishe kondicionirë ta sjetat e nder hoqës ta, kishe marrë ta kondicionirë ta 300.000 lekë, pëse sa i dashë këti kondicionirë? Kondicionirë se marrë 800.000, marrë kondicionirë të marrë të timet. Nuk e pse e shonë nga shërë tjetë. Ti më the moj, legë jo... Pa, në skallën jasë më? Jo, jasë skallën. Ka gëzhuritur e mbëll? Ka gëzhuritur e mbëll, do të e mbëll. Nuk e di, a ke produktin? Nuk. Unë thua kesh edhe kënë duke. Ajë më vdoj më ajtë dhe se shmi e bosh e kam të ajtë. Fu, më mi flenë në lishtë dhe se të shmi e më natë. Je budalat që po se more të rrave sa të dalë. Këtë marë, me? Po zvete... Po vete këtë e ju, me? Po flenë në lishtë. Je budalat, me? Qa thot, parle me barë, parle me barë, hala Albjosit, a i s'po ikë nga peqataj, s'po ikë taj nga kurbetit, e nga kurbetit për këtërën, imagina qa përën, nga kurbetit, e le këtë e mërtet, a më të që unë e kam lënë? O plasa, a më të do ikë, a i përre për finale në madhe? Jo, dhe për finale, është tu Albjosit. Albjosit, kene të 4-5 ditë, bashkë shtyje dhe një javë që ka një po, kesha me bo. Lërën e Albjosës e këtë vend si këtë. Jo, unë jam shumë i qëtë, jam me... O, e nënë e ka më shkëllë kejtë kjo, e nënë e? E nënë e lëma... E nënë sa herë piton klenë, e ta marim pa klenë, që do klenë dhe i të shkëllë? Ne, ne, se... Prita, ha, pa, pa! Unë ta shkush për mërë, hajde, e nënë... Jam e nënë. Hajtë ta si të fusin të buqarakun, e këtë kisha mangut unë. Ne marrë vetë, jo, unë marrë vetë. Sa kishë live e nëma? 4 veta, 3 veta. Pas me sëngë me. Jo, unë dhe ka marrë, që të temë, unë të ka marrë telefonë, unë kam qenë një. Ja, ku kam thotë në mirë. Shka në gjë, unë zëmë, unë ka frikë një të shpije jo, dhe që ti sa e? Nuk të ka frikë. Jo, këshu, jo, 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 se ka frikë. A ti ka frikë, po jo këshu. Ja, më falë e fundit, përta, më be halal. Më be halal. A ki bo, a s'ki banë. Po jo, se ma s'ka bërë, se më të kësha bërë, du ishe të shpije këne, sona, nuk. Se sa ke pas fundi? 56? A ju vronë zotit që e... A, përse në treme... Më shkuën të njaj në emrin të në mohoni nesë. Më shkuën të njaj në emrin të në mohoni. Jam Finlanga dhe jam Finlanga. Kështë hapur adresat e kësejtë më talë dhe më muatë. Unë e dijen që si shëkjo, se unë e di si qafi Albjos. Jo me me, me që më qatë një të... Albjos, ti do të gjithë pa Albjos. E, ti do të gjithë pa Albjos. Më kështë shkojtë më unë jam në nesë, pëse më bëngë shumë, unë e kuptovë, se unë e di si qafi leti me më. Jo dhe... Jo, pa i di, unë si më qatë një ka pas. Unë si më qatë një ka pas. Jo, ku fërë a i këzoni, dhe i